Të nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Prezidenti Avjosa Osmani ka pritur në takim zëvendës ndihmës sekretarin e Departamentit të Shtetit nga Byroja për Demokraci, të Drejtat të Njeriut dhe Punë Nicole Çalek dhe ambasadorin Jeffrey Havenier. Pas takimit nuk do të ketë deklarime për media. Edhe kryeministri Albin Kurti do ta presë në takim zëvendës ndihmës sekretarin e Departamentit të Shtetit, njofton zyra e tij. Prezidenti Avjosa Osmani ka pritur në takim ministrin e Katarit për zhvillim social dhe familje, Mariam bint Ali bin Nasser al-Misnad. Osmani ka nënvizuar rëndësinë e forcimit të mëtejshëm të raporteve me Katarin dhe në këto kontekst ka përmendur fushën e mirëqenjes sociale, mbështetjen për invalidët e luftës, sektorin e shëndetësisë, turizmin, si dhe projektet të tjera investuese. Në takim, ndër të tjera u diskutua edhe për zhvillimin dhe përmirësimin e shërbimeve mbështetës të familjes, duke përfshirë programet e fokusuara në mirëqenjen e fëmijëve dhe të grave. Të dy bashkëbiseduesit shtruan nevojën për thellimin e bashkëpunimit dhe eksplorimit të nismave të përbashkëta, nga të cilat do të përfitojnë të dy shtetet, thuhet në njoftim të zyrës së presidentes. Al-Misna takohet edhe me kryeministrin Albin Kurti. Shefja e grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje Mimoza Kusari Lila tha se në mbledhjen e kryesisë së kuvendit është vendosur që të entën dhe të premten të mbahen dy seanca, duke shtuar se kërkesë zyrtare për seancë për shpërndarje të kuvendit nuk ka, por vetëm për debat për qeverisjen travjeqare. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës Abelard Tahiri tha se 30 qershori në fakt, ose 7 këriku, janë datat që duhet të shkohet në zgjedhje. Ndërsa shefi i grupit parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Besnik Tahiri tha para medjeve se të premten do të jetë ballafaçimi i opozitës me kryeministrin Albin Kurti. Kërkesë zyrtare për shpërndarje të kuvendit nuk ka, është vetëm kërkesa për debatin për 3 vjet qeverisje, e cila pritet të trajtohet ditën e premt. Ajo është propozimi grupit parlamentar të AK-s, për cilën ata kanë propozu edhe rëzimin e qeverisë, për cilën ne jemi deklaruar që nuk e mbështesin dhe natyrisht nuk konsiderojmë se ka arsye. Opozita duhet të jetë unifikuar në kërkesën e saj, në fund të fundit opozita është ajo që kërkon zgjedhje ose ndryshim të qeverisjes, ndërsa ne konsiderojmë se kjo qeveri ka plotësuar gjitha kushtet për një mandat të plotë dhe të rregullt qeveritar dhe natyrisht edhe në legislativ. Që data 30 maj, që i bie e enca tjetër, është data fundit ku kuvendi i Kosovës duhet shpërndahet në mënyrë që vendi ynë t'i ka pafatet kohore, pra 30 qershor dhe 7 korrik, siç edhe kemi propozuar datat për zgjedhjet të parakoshme si Parti Demokratike e Kosovës. Deri tani, fatkeqësisht, ende nuk jemi në një situatë ku kemi një dakordim mes grupeve parlamentare në kuvendin e Kosovës që vendi shkojë në zgjedhjet të parakoshme. Shpërbërja e kuvendit në këtë fazë nënkupton një dalje, një exit për qeverinë Kurti, një farë forme marrjen e fajit nga kuvendi për dështimet e qeverisë. Pra, shpërbërja duhet vjen vetëm atëherë kur arrim ta shkarkojmë qeverinë të dëmshme, vetëm atëherë kur dërhiqet, edhe me gojë, edhe me një deklarim që do të dërhiqet, por jo në asë të situatë që kuvendi Kosovës të merë një përgjegjësi që nuk i takon. Pse për e thëmë këtë? Kryeministri Albin Kurti dhe Ministri Shëndetësisë Arben Vitia morën pjesë në përurimin e rinovimeve në klinikën e onkologjisë në Prishtinë. A i tasë investimi në këtë klinikë është substancial që ka vlerën e rrëth 600.000 eurove. Kryeministri foli edhe për listën e barnave esenciale, ku tha se nga 24 milion euro, shuma për 3 vjet për të është rritur në 60 milion. Në të kaluarën, si shta Kurti, pacientët e kanë paguar 80% kostën e barnave, e shteti vetëm 20%. Ndërsa tash, ndarja e kostos me shtetit e pacientit është 50%. Për investimet në klinikën e onkologjisë u shprej lumtur edhe ministri Arben Vitia, i cili tha se kjo klinik tash ka dallim të madh me ato të vendeve të rajonit, si për nga infrastruktura, edhe për nga shërbimet e terapia. Po ta kënaqësin që të vizitoj klinikën e onkologjisë, në të cilën kemi një investim substancial prej rreth 600.000 euro,
që ka transformuar në mënyrë fort domethënëse për mjekët, infermierët, stafin mbështetës janë gjithsej 70, por para se gjitha është mbi gjitha për pacientët këtë klinik aq të nevojshme dhe të dobishme. I kanë pasur 25 shtretër, tash i kanë bërë 60 shtretër dhe së shpejti do të jenë 110 shtretër. Përveç kësaj me akseleratorin e ri, të cilin e kemi instaluar, lista e pritjes është zero. Shumë i lumtur, shumë i gëzuar që një klinik kaq vitale e kaq e rëndësishme për një grup shumë të rëndësishëm të pacientëve në Republikën tonë, tash e tutje në këtë klinik do të marrin shërbime shumë cilësore, me shumë e shumë barna, me palis pritjes në radioterapi dhe në kushte të cilat ne e sot i pam në kushte jashtëzakonisht të mira dhe dinitoze. Emisari i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak ka thënë se është i gatshëm të organizojë një takim tjetër me krye negociatorëve të Kosovës dhe të Serbisë për çështjen e rregullore së BÇK-s, me kusht që ata të tregojnë gatishmëri për arritjen e një marrëveshjeje. Ai shkroi në rrjetin social Facebook se mbetet e paqartë se si do të ndikojë mos arritja e marrëveshjes për dinarin në jetën e qytetarëve. Kroacia dislokon në Kosovë kontingentin e 41 të ushtarëve në kuadër të misionit paqëruajtës të KFOR-it. Ministria Kroate e Mbrojtjes ka organizuar një ceremoni në Zagreb për këtë rast, teksa shtojnë se kontingenti i ri do të dërgohet në operacionin e KFOR-it për mbështetjen e paqës në Kosovë. Ceremonia do të mbahet nesër në orën 15:00 dhe në të do të marrë pjesë zëvendës kryeministri dhe ministri i Mbrojtjes Ivan Anušić. Qeveria ka zhvilluar mbledhje elektronike në të cilën ka miratuar projekt ligjin për ratifikimin e traktatit të ndërmjet Kosovës dhe Mbretërisë së Danimarkës për shfrytëzimin e institucionit korrektues në Gjilan me qëllim të ekzekutimit të dënimeve daneze. Në njoftimin e qeverisë thuhet se kjo marrëveshje është nënshkruar nga ministrat e drejtësisë të dyja vendeve me datën 26 prill të vitit 2022 në Prishtinë dhe me datën 16 maj të poati viti në Kopenhagë të Danimarkës. Rruga Prishtinë-Gjilan, më saktësisht në dalje të fshatit Kishnic, është liruar për qarkullim pas bllokimit nga rreshqitja e dhëut si pasojë e rreshjeve të dendura të shiut. Se rruga është duke u pastruar, ka bërë të ditur pak më herë zëvendës ministri i infrastrukturës Hysen Durmishi. Pas rreshjeve të shiut, të cilat filluan në orët e hershme të së hënës në disa zona të kryeqytetit, janë shkaktuar dëme materiale. Lidhur me këtë, Komuna e Prishtinës ka njoftuar se ekipet e zjarfikësve dhe të drejtorisë së sigurisë dhe të emergjencave në bashkëpunim me policinë janë duke i sanuar. Komuna bën thirrje për durim në trafikun e ngarkuar, i cili është shkaktuar për shkak të ndërhyrjeve në sanim nga ekipet e emergjencave. Në postimin e komunës bëhet thirrje që për çdo rast rreziku qytetarët të raportojnë në qendrën emergjente të kryeqytetit. Mbi 23.000 nxënës me datat 25 dhe 28 qershor do t'i nënshtrohen testit të arritshmërisë. Këtë vit shpërndarja e nxënësve në për klasa do të bëhet direkt nga Ministria e Arsimit. Testi i arritshmërisë edhe këtë vit shkollor do të mbahet 2 ditë. Në ditën e parë, nxënësit pritet t'i nënshtrohen testit në lëndët shoqërore dhe në ditën e dytë në lëndët shkencore. Prezidenti i Iranit Ebrahim Raisi ka humbur jetën në një aksident me helikopter, konfirmojnë mediat shtetërore. Presidenti iranian Ibrahim Raisi, lider i linjës së ashpër dhe pasardhës i mundshëm i liderit suprem Ayatollah Ali Khamenei, vdiq në një përplasje helikopteri në një terren malor pranë kufirit me Azerbejxhanin, njoftuan zyrtarët dhe media shtetërore të hënën. Mbetjet e djegura të helikopterit që u rrëzua të dielën me Raisin, ministrin e jashtëm Hossein Amir Abdullahian dhe 6 pasagjer me ekuipazhe të tjerë u gjetën të hënën pas një kërkimi gjatë natës në kushte stuhije. Mediat shtetërore raportuan se imazhet nga vendi treguan se helikopteri Bell 212, prodhim amerikan, u përplas në një maj mali, megjithëse nuk kishte asgjë zyrtare për shkakun e rrëzimit.
Të vdekurit përfshinin gjithashtu guvernatorin e provincës së Azerbejxhanit Lindor dhe një imam të lartë nga qyteti i Tabrizit. Raizi po shkante për në qytetin e Tabrizit në veri perëndim të Iranit pas kthimit nga ceremonia e hapjes së digës në kufirin me Azerbejxhanin. Raizi, 63 vjeçar, u zgjodh president në vitin 2021 dhe që nga marrja e detyrës ka urdhëruar një shtrëngim të ligjeve të moralit, ndërsa ka udhëhequr një goditje të përgjakshme të protestave antiqeveritare. Udhëheqësi suprem iranian Ayatollah Ali Khamenei, i cili mban pushtetin përfundimtar me fjalën e fundit mbi politikën e jashtme dhe programin bërthamor të Iranit, më herët ishte munduar të qetësonte iranianët duke thënë se nuk do të kishte ndikim në mbarvajtjen institucionale. Zëvendës presidenti i parë, Mohamad Mokber, pritet të marrë detyrën si president. Të ndërruar shikues, ishte kjo të ra që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve, sigurisht për këto dhe informacionet më të reja të ditës, do të takohemi në edicionin e orës 15. Faleminderit për dhëmandje, mirë pafshim.